Djenë ora 18:45 minuta në Tetov, në rrugën për në Bervenicë të Tetovës, zyrtarët policor nga SPB Tetov kanë privuar nga liria personat së A49-vjeçar dhe së L19-vjeçar nga Reqica e Vogël e Tetovës, GC52-vjeçar nga Tetova dhe MA28-vjeçar dhe FM44-vjeçar, të dy nga Kosova. Kurse në orën 19:40 në Spitalin Klinik të Tetovës SR29-vjeçar nga Reqica e Vogël, të cilët në orat 18:30 në rrugën kthesa e Bervenicës pas një debati verbal, ka nisur një përleshje fizike në të cilën kanë përdorur dhe sende të forta. Sipas njoftimit, gjatë konfrontimit është dëmtuar dhe një vetur BMW me targa kombëtare të Kosovës e drejtuar nga 44-vjeçaria FM. Ata janë ndaluar në komisariat për procedim të mëtejme dhe ndaj të gjithë personave të përfshirë do të bëhet kallëzim përkatës. Mbrëm në autostradën Tetov-Gostivar, më saktësisht në pikën e pagesës rrugore Tetov, zyrtarët policor nga SPB Tetov gjatë kontrollit të komunikacionit kanë ndaluar 21-vjeçaren AM nga Zhelina e Tetovës, e cila drejtonte një vetur. Gjatë shqyrtimit të dokumenteve të drejtuese së mjetit, ajo ka dorëzuar një patent shoferi, e cila dyshohet se është e falsifikuar. AM është ndalur në komisariat për procedim të mëtejm dhe ndaj saj do të bëhet kallëzim përkatës. Mbrëm pas mesnatë në SPB Tetov, personi AA24-vjeçar nga Tetova ka raportuar se një ditë më parë rreth orës 21:30 përballë një lokali në rrugën Strasho Pingjur në Tetov është turmuar fizikisht nga EP. Rasti është duke u zbardhur. Gjë në orën 12:15 në SPB Tetov është raportuar se rreth orës 11:30 në rrugën 133 në Tetov është përhapur zjarr në një kazino në pronësi të SM, 28-vjeçar nga Tetova, e cila është mbyllur dhe nuk punon. Nuk ka persona të lënduar, ndërsa nga zjarri është shkaktuar dëmtimi automjetit të pasagjerëve. Pollo me targa të Tetovës në pronësi të NKT, 44-vjeçar nga Tetova, zjarri është çuar në ndërhyrje në një siti territorial zjarfikës të Tetovës. Inspektim në vendjarje ka kryer ekipi nga SPB Tetovë.